to call on my name. Call on my name when I kiss you so gently. I want you to stay. Το DM Inferno Grammy. Βέτο μου που πεις φυρτή. Αν το μαζιάσεις τώρα. Αν το μαζιάσεις τώρα. Hi. Τι Mirë, emocionuar. Po. Anjeza, ti e di që në fillim, unë me ty kam patur një moment më dyshe. Nuk e dija, a doja që ti ishe ti në 10-ën time. Pasi, X-Factor për të vit nga ka sjellur disa emra, disa talente të frikshme. Dhe ti e një ndër ata. Ke një timbër shumë të veçantë. Ke një krisje zëri shumë interesante që e bën çdo këngë të veçantë. Nëse ti nesër pas nesër do regjistrosh këngët e tua jam e bindur, zëri jot do jetë shumë i njohur me të parën. Faleminderit. Këtë gjë e ke dhe është e jotja. Por në një kompeticion si X Factor ku ne po kërkojmë që veçaneria jote të jetë pika jote e fortë, kam frikë se ndonjëherë ky timbër i veçantë i joti bëhet edhe limiti i jot. Ti e di shumë mirë sa kemi punuar në sallën e provave për të arritur falsete, për të arritur në tonalitetin e duhur duke ulur këngën një gjysmë toni ose nuk e di, edhe kjo gjëja na ka limituar edhe në punë. Dhe ti e di shumë mirë që frika ime është kjo, a do arrim ne të punojmë më tutje bashk ku deri ku mund të arrish? Kjo është frika ime. Unë e di që arri edhe të jap maksimumin tim, por gjithmonë ngelet vendimi juaj. Ma pëlqen shumë ky karakter jot. Prandaj jam e bindur që ti në të ardhmen do realizosh shumë gjëra. Por kam frikë që sot rrugtimi yt në X Factor ndalon këtu. Okej, në rregull. Faleminderit për gjithçka. Faleminderit. Lajmë të mirë apo jo? Ja, nuk. Jo? A Tirana s'na bëri një vend në netot live? Ja. Çfarë të thaj Lajda? Më tha që ke shumë timbër të bukur, në tjerë të tjerë, po thjesht. Ja. Së mërzit se di kush është e keqja kategorisë tua që ka kaj shumë konkurencë, sa dhe ato e 5 që i ke... Shumë ke, shumë ke. Janë të gjitha të shkëlqyera. Jam pak emocionuar. Nuk do të thotë që ti nuk ke talent, nuk do të thotë që ti nuk vlen, nuk do të thotë që ti s'do vazhdosh rrugën e muzikës. Është shumë mirë që do ecësh shumë përpara. Mos qaj se nuk do shoh dot më syt më lot. Jo, e kam thjesht tipin.